kanë vetura të djegura dhe i kërcënohen familjarët. Kur serbët e Kosovës kërkojnë të takohen, nuk mund të bëjmë takimet publike, sepse jetët e tyre, jetesa atyre kërcënohet. Kjo duhet të ndalohet, Beogradi nuk mund të lejohet pa fund që të financoj kriminalet e vetë e terroristët e vetë në Kosovë pa rjedha të tillë, me rjedha të tilla të padeklaruara që janë të paligjshme në Kosovë. Dhe kjo të nderuar antar të Këshillit të Sigurimit, ky është burimi i vërtet i histerisë së Serbisë për rregulloren e Bankës Qendrore. Beogradi ka thirrur alarmin jo për shkak të këmbimit të dinarit me euron, por sepse po ndalojmë fas me para në kufi. Dhe ata ankohen jo për shkak të brengës për qytetarët serb të Kosovës, por sepse ato tubacionet e parave në veri të Kosovës po ndalen. Ky takim dhe propaganda dhe pastaj urrejtja që është shprehur nuk është asgjë tjetër përveç një fushate nga një regjim autoritar. Ne kemi mbështetjen e gjerë nga partnerët ndërkombëtar, aleatët ndërkombëtar në luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Banka Qendrore dhe rregulloret e saj janë po aq esenciale për atë luftë, si policia, si prokurorët, si gjyqtarët. Në disa mënyra, nuk jemi të befasuar që Serbia do të krijonte probleme nga procedurat demokratike. Që prej përfundimit të luftës, qeveria serbe u dhequr nga shumë njerëz që kanë mbajtur pozitat të larta edhe në pushtetin e Miloševićit, duke përfshirë edhe zotin Vučić këtu, si ministri i propagandës së Miloševićit, ka shfrytzuar çdo lloj fuqie e imagjinate për të gjetur mënyra të reja për të terrorizuar qytetarët. Serbia jo vetëm që promovon mohimin e gjenocidit, por edhe vazhdon ta kryej atë. Pasi që lideri opozitar Sandullović kishte kërkuar falje për krimet e luftës së Serbisë në Kosovë dhe shtroi lule në varrin e një viktime 7-vjeçare, shërbimi sekret e arrestoi në janar të këtij viti, e rrahu dhe në humbje të vedijes dhe e paralizoi. Në ndërkohë, gazetari serb Radomar Dimic, që ka banuar në Serbi, publikisht ka theksuar që ai planifikon të kthehet në Kosovë, sepse regjimi autoritar i Vučićit e ka bërë jetën të padurueshme për gazetarë atje. Dhe tash që po flasim ka arritur në Kosovë. 25 vite pas luftës, Serbia vazhdon me këto përpjekjet për ta rikthyer Kosovën. Një rast i qartë i kësaj ndodhi me 24 shtator të vitit të kaluar, rreth 80 trupa paramilitar të organizuar dhe mbështetur nga Serbia filluan një sulm të paprovokuar ndaj patrullës policore në Kosovë, duke rezultuar me vdekjen e një polici Afrim Bunjaku dhe lëndimin e dy të tjerëve. Përkundër përpjekjes terroriste për të përdorur edhe pelegrinët e pafajshëm si mburoja njerëzore duke u përpjekur për të gjetur ato viktima. Policia jon i ka shmangur këto viktima. Me 27 shtator, Serbia shpalli periudhëzie 3 ditore për terroristët e vrarë nga policia e Kosovës dhe nga operacioni antiterrorist. E vërtetë që sot, zoti Vučić po rikujtonte disa serbë që ishin plagosur apo lënduar në incidente të ndryshme, por nuk i përmendi 3 serbë të vrarë. Pse nuk i përmendi këta? Sepse e di që ata kanë qenë terroristë të financuar, mbështetur, orkestruar nga i vetë. Dhe mu për këta, 3 serbe të vrarë nuk u përmendën fare. Ndërsa me 29 shtator, shtëpia Bardh dhe këshilltari i sigurisë kombëtare kërkoj vëmendjen e gjithë botës për zhvendosjen e armatimeve dhe ushtrisë së madhe afër kufirit me Kosovën. Dhe pas këtij presioni ndërkombëtar, Serbia i tërhoqi forcat të veta. Ndërkohë, policia e Kosovës gjeti një tërsi të madhe dokumentesh që u lanë prapa nga terroristët që po iknin me vrapë në Serbi. Dokumentet tregonin që në sulmin e 24 shtator kishte plan më të madh për të aneksuar një pjesë të
qeveriu të Kosovës me një sun të koordinuar në 37 pozita të ndara. Pastaj do të krijojë një korridor për të mundësuar një furnizim të vazhdueshëm të armatimit dhe trupave nga Serbia. Në muajt vijues, Serbia ka refuzuar thirrjet ndërkombëtare për të ekstraduar terroristët në Kosovë ose për të kërkuar llogari nga ata. Lideri paramilitar i këtij sulmi, Milan Radojčić, i sankcionuar si zëvendës president i lista sërbska, partisë politike në Kosovë, ende gjendet i lirë në Serbi, ashtu si edhe Serbia, i ka ikur sankcioneve ndërkombëtare për rolin në këtë sulm. Radojčić ka një kërkim arrest, një urdhër arrest që është nxjerrë në shtator dhe Serbia e ka ignoruar. Kjo pandëshkueshmëri është e papranueshme, por edhe rrezikshme. Siç e ka thënë presidenti Biden në tetor të vitit kaluar, historia na ka mësuar që kur terroristët nuk paguajnë çmimin për terrorin e tyre, kur diktatorët nuk paguajnë çmimin për agresionin e tyre, ata krijojnë edhe më shumë kaos, edhe më shumë shkatrim, ata vazhdojnë punën e tyre. Këto janë fjalë shumë të mençura. Serbia duhet të jap llogari për terrorin dhe agresionin e vet, përndryshe do të vazhdojë me to. Këto akte alarmuese të Serbisë për terrorizëm e bëjnë edhe më urgjente kërkimin për zbatimin e obligimeve të marrëveshjes bazë të arritur midis dy shteteve tona. Vitin e kaluar marrëveshja është lehtësuar nga Bashkimi Evropian dhe reflekton angazhimin e ri të Bashkimit Evropian në zgjidhjen e konteksteve midis Kosovës dhe Serbisë. Dhe pastaj është miratuar si ligjërisht i obligueshëm nga Shtetet Bashkuara. Obligimi i Bashkimit Evropian lindin nga rezoluta Asamblesë së Përgjithshme 64 FY/2298 me 12 maj vitin e kaluar. BE-ja e njoftoi Sekretarin e Përgjithshëm që marrveshja midis Kosovës dhe Serbisë ishte arritur. Hapi vijues logjik do të ishte që BE-ja ta regjistronte formalisht këtë marrveshje në Kombet e Bashkuara. Marrveshja bazë e përcakton atë standardin e njohjes de facto në bazë të traktatit bazë të vitit 1972 midis dy Gjermanive. Marrveshja e përmend kartën e OKB-s si drita udhëzuese që rregullon marrëdhëniet midis dy vendeve tona dhe vë mbi palët një numër obligimesh duke përfshirë zhvillimin e marrëdhënieve të mira fuqishore si specifikohet në nenin 1, të angazhohen me njëri tjetrin në bazë të barazisë sovrane dhe të respektojnë integritetin territorial të njëri tjetrit sipas nenit 2, të përmbahen nga kërcënimet apo përdorimi i forcës si specifikohet në nenin 3, dhe obligimin e Serbisë që të mos pengojë antarësimin e Kosovës në çfarëdo lloj organizate ndërkombëtare si specifikohet në nenin 4. Inovacioni është që të ngritet marrëdhënia de facto midis vendeve në nivel të barabartëve sovran për te njohjes së thjesht të simboleve institucioneve dhe një avancim të lehtë zyreve ndërlidhëse. Fatkeqësisht gati një vit pas kësaj Serbia vazhdon të vuaj nga një pishmon. Kryeministrja Brnabe që ka dërguar letër BE-s me 13 dhjetor duke thënë që marrveshja nuk është ligjërisht obligative. Serbia po ashtu refuzon dy obligime kyçe që të mos pengoj antarësimin ndërkombëtar të Kosovës dhe të mos respektoj integritetin territorial. Ky refuzim, ky i fundi sidomos, tregon për opsionin e mundshëm të invadimit të Kosovës. Në këtë prapavi, në nënshkrimi marrveshjes nuk është vetëm formalitet, është e vetëmja garanci për implementimin e saj të plot dhe të pakusht, edhe për paqen e sigurinë në Ballkan. Për kundër ofertave të mia të përsëritura, zoti Vučić ka refuzuar të nënshkruaj. E ftoi të nderuar të këtij takimi, të nënshkruaj këtu sot më një herë, duke theksuar rolin krucial të kartës OKB-s në këtë marrëdhënie. Ky akt simbolik do të demonstronte përkushtimin e tij për marrëdhënie paqësore me Kosovën. Kosova kryesisht njihet në gjithë botën për masakrat dhe spastrimin etnik nga regjimi Miloševićit, por pak njerëz e dinë që kjo ka qenë vetëm një kapitull i fundit në një histori shekullore të krimeve shtetërore ndaj shqiptarëve të Kosovës, duke filluar me Ilija Garashaninin
Serbin në shekullin 19 figurat udhetse kishin shkruar 24 plane për deportimin apo shfarosin e shqiptarve të Kosovës. Historia popullit ton paraqet një prej betejave antikoloniale të gjithë botës. Genociti në vitin e 90 ishte vetëm kulminacion i një shtypje që kishte filluar shumë më parë dhe që kishte bërë jehon të qytetarët e shumë shteteve. Tani, njohja historisë dhimshme të shtypjes dhe dhunës që është përjetuar nga populli ynë, ne jemi të përkushtuar që të mbrojnë të drejtat e secilit individ. Përvoja tona të kaluara na kanë ngulitur tek ne një dëshirë të thellë për të krijuar një mjedis të sigurt të gjithëpërfshirës për secilin. Si shtet që ka tejkaluar kundërshtive si te të mdha, ne aspirojmë të jemi fanar i solidaritetit dhe i respektit për drejtat e njeriut. Faleminderit. Dua të falenderoj zotrin Kurtin për deklaratën e tij. Tani jap fjalën atyre anëtarëve